Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Kallëzo për një me. Kosova ka investu shumë për me ndërtu një sistem të prokurimit publik i cili është online edhe është transparent. Ky sistem u ndërtu për me i largu ofertat me letra të shkruara edhe mundësit e pagesës së rishvetit për kontratat që nënshkrueshin e që shkonte deri te 20% i rishvetit. Gjatë 4 viteve të fundit, qeveria Kurti, ndërmarrjet publike edhe komunat e kanë shmang konkurrencën duke zgjedh që kontratat me i nënshkru përmes procedurave të negocuara. Këto procedura, që ndryshe nifen edhe kontrata niburimore, në të cilat ka shumë pak transparencë, po ja hubin vlerën edhe që ati sistemi të ndërtum të quajtur i prokurim. Një sistem që është ndërtu për me i hap letrat e tenderve. Dëshmit prej terenit po kallëzojnë që tolerimi masiv i nënshkrimit të kontratave të negocuara ju ka mundësu sekserave të tenderave me nis peshkimin për dostat e familjarët e tyre. 2 javë më parë, Kallëzo.com ka publiku hulumtimin për kompaninë rajonale të sjellësit Gjakovës. Hulumtimi kallëzoi që Hasan Krasniqi, njëri nga njerëzit e besum të qeverisë Kurti që e udhëheq KRU Gjakovën, është caktu si drejtori i KRU Gjakovës në janar 2022, ai kishte negocu kontrata me bizneset Gjakovës direkt. Hasan Krasniqi, ma konkretisht, ish kandidat i vetëvendosis për Asamblenë e Gjakovës, edhe personi i zgjedhur në çdo kohë të kësaj qeveri ka menaxhu me KRU-n Gjakovë dhe është njeriu të cilit Albin Kurti ja besoi qeverisjen e KRU Gjakovës, ai u kap mat në kontrata niburimore. Kallëzo.com e gjeti incizimin ku dëgjohet Hasan Krasniqi duke thënë se i kërkon kompanive vetëm letrat, me u mbulu me letra, se punët për me i kry, ja kryn shoferi i tij. Ky audicizim kallëzonte që veprimet për të cilat më herët ishin akuzu përpara njerëzit e tenderave të qeverimet kalume, po bëhet tash me njerëzit e besume të kësaj qeverisë Kurti. Krejt hapun, shoferi i kryeshefit të KRU Gjakovës ishte edhe personi që negoconte kontratat, edhe personi që i mbikëqyrte kontratën, jo veç kaq, po edhe personi që vetë servizonte veturat në autoservisin që ishte në emën të vllaut të tij. Krejt kjo skem mundsohej për shkak se qeveria ka toleru masovisht kontratat niburimore. Për me ditë, të gjitha çdo kontrata niburimore janë marru për nevoja emergjente, nuk janë marru për nevoja si servisim të makinave, servisim vjetor. Përveç kësaj, KRU Gjakova e kishte bler edhe një bark në vitin 2024. Kjo është një tender tjetër. Kallëzo.com e kishte gjetë në 2024 të me një hulumtim tjetër që barka ishte bler nga dosti i kryeshefit të KRU Gjakovës, që ky Hasan Krasniqit. Madje pronari i kompanisë që i kishte fitu tenderin kishte thonë se i ka pëlqy barka e tij, prandaj ja kishte shit ndërmarrjes. E kompania me të cilën kishte tenderu ishte hap vetëm 1 muaj para se me ofertu këtë tender. Krasniqi është arrestu nga Prokuroria Speciale e Kosovës, e cila ka kërku nga gjykata caktimin e masës së paraburgimit për rastin tash është fjala arrestimi është për rastin e blerjes së barkës. Domethënë ka të bëj me një hulumtim të kallëzojit që është zbuluar në 2024. Mirë po, kontratat e ngjashme janë edhe me qindra në shumicën e institucioneve të Kosovës. Sot në prokurori janë qindra dosje që po presin me u hetu, si dosje të dyshimta që kanë të bëjnë me qëto kontrata niburimore. Sot do të flasim për qëto kontrata. Ana kanë kriju kontratat niburimore mundësi për me pas një korupcion masiv të tolerum. A duhet që qeveria me ndërhy në mënyrë emergjente për me nalë këtë shprehi të krijume, me i ndalë këto kontrata niburimore, sepse janë bo të hapuna për seksera. Për me diskutu që çështje, në studio i kam këta panelist. Ismail Rushiti, nga Departamenti i Rregullave në KRPP, Halit Shaljani,
që është avokat, i shitues i krimeve ekonomike, Qëndrim Arifi, avokat, Ardit Dragusha, nga Demokracia Plus, që miren me analizimin e prokurimit publik, edhe Visar Prebreza, nga Kallxo.com, që po ashtu në redaksin ton i analizon kontratat publike dhe është ekonomist dhe financiar. E kena aftu edhe avokatin e Hasan Krasniqit me cek që me marë pjesë në debat, po s'ka pranu, mirë po i kemi deklaratat e ti, mas i folëm për rastin e ti, ta ndigjojmë çka po thot avokati i Hasan Krasniqit njerë. Avokata në tregon për çka është të dyshu Hasan Krasniqi. Sot është bërë prej prokurorisë speciale kërkesa për saktimin e paraburgimit për këshpërdorim pozitë zyrtare. Unë e vlerësoj që hetimi ka shku shkele shka, klienti im besojnë që politikisht janë duke e përndjekur, për shkak se është folë si emër i mundshëm për kryetarët komunës në zgjedhjet e ardhshme komunale. Ne kom pa shumë të meta, spari mënyra se si është kryer bastisja, shifeni këtë foto këtu, shifeni armë që janë këthyme, thu se kanë hyrë në shtëpi të ndonjë terroristi. A ky është ish luftari UÇK-s, i ka 3 pluma për këtë vend. Pra, ishte ky avokati i Hasan Krasniqit, mirë po, qëtë ju kallëzojmë, për çka është ekspozu në Kallxo.com para 2 jave Hasan Krasniqi, si ka manipulu me të ndërë. Ta ndigjojmë. Tu të nemëri spanjolle, edhe të qohë, se një nga në ta. Unë e dhe personalisht. Në gjore dhe është akor vëndësi. Në nëra, dokumentat të cjecën, në shmi boni të të, s'kimi servisi të tjere. Nëse do një servisoj. Se këtu një të thonë në kënë të kokë në marë në kjere të të. Kokë në shtë reklamat. Në shumë kokë. Të është problem në marë në kjere të të. Unë i këmë thonë, të shtu. A për shkoni një një veç pra, i jo më në më shkuar. Jo më shku vetë. Edhe i këmë thonë ati gjo vetë. A për në jetë, se je kompani, dhe të i me të dalin kapi. Në salë, në i dojë. Dhe kesh. Nuk du një vetë kompani, pashtë komplikune. Dhe faktur më ka luta unë, kontabilisti, hymja, dolla, servi që se për në i vetë, s'ko du një kërku kompani. Po kështeta për murin. A për të një afatë, gjoni t'i konë se unë i gjoj njeri. Dhe di shka ka në ndohë, dhe që njeri apet kanë në qurë në polici jale. Dhe kanë në thonë, aso një kohë që ato djërë tolës. Unë e mua dhe, që, ato du mi zgjema. Unë e du mi zgjetë që ato, se që është du në të rejë? Jo, unë e du mi zgjetë, Jo Benita, as valën gunga. Po vë stanë gojmë dhe në fund. Dhe që njeri apet kanë në qurë në polici jale. Që, se shoha për fillim. Se është 30 sekonda. A për të një afatë, gjoni t'i konë se unë i gjoj njeri. Jam të e bërti. Dhe di shka ka në ndohë, dhe që njeri apet kanë në qurë në polici jale. Dhe kanë në thonë, aso një kohë që ato djërë tolës. Unë e mua dhe, që, ato du mi zgjetë. Unë e du mi zgjetë që ato, se ta është du në të rejë? Jo, unë e du mi zgjetë, Shkrem nga tha? Jo Benita, as valën gunga. Po, ato ka zgjedh komisioni. Është një njerëzit që kanë përzgjedh. Une është momenti, kur une ju kom bërtit komplet stafit këtu, pse nuk keni ka gjoni kompani, që 2 muaj e gjys nuk keni kon zot mi gjetë një kompani. Dhe nëse nuk e gjoni kompanin, une e gjoj kompanin, ju kom thonë. Po e nisim debatin me veprimet e Hasan Krasniqit, i cili dëgjohet këto inqizime që ju ka kërku bizneseve të Gjakovës, vetëm letrat se punën e kryen tjetër kosh. Masi jeni Këshilli Regulativ i Prokurimit Publik me juve e kisha nis zotni Rushiti, a lejohet që kjo? Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik është themeluar në bazë të pjesës 6 të ligjit prokurimit 04L 242, 042 për prokurim publik, i ndryshuar dhe i plotësuar me ligjin 04L 237 dhe ligjin 05L 068 dhe 05L 092. Do me thonë, si pas këti neni, KRPP është agjensi e pavarur regulatore. A bën veç kështu me përkthy, a lejohet
bazë ligjit, po na I thu cilat numra, a lejohet me shku me I thonë kompanisë, a me ti mu veç letrat, se une tjetër kush e bën servisin. A lejohet? Këtu dashta më ndërlidh. Po Ligji jo. I prokurimit publik, jo, se nuk duhet pak me trajtu pak ma gjanë këtë pjesë. Mas pari ngusht trajto ma. A lejohet me shku te kompanit, me thonë, a mi letrat, servisimin e kryn të Jo, tërkoj? kjo do është me të regu që në aspektin procedural është rregulluar kjo çështje. Është e rregullume? A tam. lejohet që kjo që e ka bo zotni Krasniqi? Me shku, mi thonë kompanive, a mi letrat, une tjetër kone e bëj shërbimin. Jo, A lejohet? e para, çta lem ta shpjegoj qitë pjesë, sepse procedurat e prokurimit rregullohen me nenin 33 deri Po me nenin njerës nuk 37. I kanë nenin me lexu tash. Po, të paktën po të tregoj këtu. Këto procedurat rregullohen me dispozitat ligjore. Dispozitat ligjore përcaktojnë edhe mënyrën si funksionon ose si duhet të respektohen procedurat e prokurimit. Sa I përket procedurës të negociuar, në rastin konkret që ne po diskutojmë, kjo rregullohet me nenin 35 të ligjit të prokurimit dhe kushtet që duhet mu plotësu, por më përdor kjo procedurë janë të përcaktuar me dispozitat përkatëse. Qysh, ka kushte që ta lejojnë ti mi thinë telefon? Jo. Dikon mi thonë, Jo, a mi jo. letrat e servisimit Ju fillimisht gjatë prezantimit juaj, fillestar e tregut për platformën e prokurimit, cila është bërë mi u shmang përdorimit të letra ose mi u shmang të byrokracive të ndryshme me qëllim edhe largimit prej veprimeve korruptive, ku fillimisht si procedurë autoriteti kontraktues ose njësia kërkuese bën kërkesë të ZK-ja për nevojën ose domosdoshmërinë e përdorimit procedurës negociume. ZK-ja e merr domethënë prej njësisë kërkesës kërkesën dhe e trajton dhe e cakton një person u autorizon për me kry këtë, po në atë letër vendosen edhe arsyet binjëse për përdorimin e asaj procedure, edhe njoftohet zyra prokurimit për publikimin e atij njoftimi. Do me thonë, publikimi e atij njoftimi obligohet sipas nenit 35, qëllimi është mu publiku brenda 2 ditë pas vendimit që është marrë nga autoriteti kontraktues me arsyet binjëse pse po përdoret procedura negociume. Kjo nuk do me thonë që I shmangën procedurat ose kjo nuk do me thonë që shmangët çdo rregull I përcaktuar me përdorimin e kësaj procedure me qëllim të natyrës ose fushveprimit të kontratës, po janë të përcaktuar me kushtet me nenin 35. Mirë, Visar, e ndigjum qysh po përdoret kontrata një burimore. A është kjo që o të ndodhë vetëm me këtë rast? Edhe qysh mujmë na me ditë që është të ndodhë me krejt kontrata tjera një burimore? Me folë njerë për këtë rast, nëse mundëm. E para, kryeshefi I një ndërmarrje nuk ka të drejtë me shku në zyrën e prokurimit, edhe nuk ka të drejtë, në kërku në ligjin e prokurimit nuk I takon atij kompetenca që ai me zgjedh operatorin, që ai me nënshkru kontratën, pa I njekit procedurat. Pra, në njërën në këtë inqizim, thëtë që unë po du me zgjedh. Unë po du me jadon filon pistekut. Edhe nëse këtë thujnë që është familjarë jam e unë, domethënë kë nuk friksohet për kur gjot. Kë nuk friksohet për ligjit. Domethënë kë është për mi ligjin, mënyrën që shflet. Dhe në anën tjetër kë tutje neve në intervistë na thotë që janë 6 persona, 9 persona në ndërmarrje që kanë miratu që më u dhon të nderit kompanisë në fjalë. Për shkak çato për servisim të vetura. Thotë 3 që e kanë ato vlerësu ofertën, 3 që e kanë pranuar mallin, domethënë I përmend krejt. Tash pyetja është, nëse kryeshefi ka si kompetence që njëherë tregon që vetë po I kryen këtë punë, pra vetë po e gjen kompaninë, vetë po nënshkruan kontratën, vetë po I bën dillat që njënës kompani më marr letra, tjetra kompani me bu servisin, dhe pastaj kemi 6 persona që shkojnë në nënshkrujnë. Mirë, kundër gjithë çdo fakteve që janë incizu prej nesh, që kanë dalë me dëshmi në televizor para 2 javë, edhe hulumtimi tjetër për barka që është dëshmu, çka po I thu narrativës që ka nis avokati I vetë me shpërnda që persekutim politik, se ky pas ka dasht mu kandidu për kryetar komune që tash mi aprish fund. Qëre, kjo tregon edhe një shkelje tjetër, një shkelje të një ligji tjetër. Na këto, në këtë studio, edhe me vitet e tona, kemi tregu qysh kryeshefi në ndërmarrje publike nuk do të me qenë politik. Pra, ky kur o zgjedh është zgjedh në mënyrë të kundërligjshme. Sepse ligji i ndërmarrjeve publike
zyra e kryeministit dhe Ministria e Zhvillimit Ekonomik në atë kohë e ka lëshu një interpretim që ja ka ndalu me konkuru në atë kohë Savilecit për kryeshef të Kekut. Dhe i ka thonë që pse edhe kryeshefi duhet me qenë i pavarur. Pra fakti që ky është zgjedh, për menimin tim është një shkelje e ligjit për ndërmarrjen publike. Fakti që ai prap tenton mu zgjedh dhe vazhdon me qenë, prap është e ekspozon një çështje, një shkelje politike. Pra, duke e marrë pozitën si kryeshef, si njeri politik, kjo po na tregon neve se çysh është tu qeverisë me ndërmarrjet publike. Bordi caktohet politik. Pastaj bordi zgjedh kryeshefin politik dhe pastaj kryeshefi politik për shkak se e ka shpinën shumë të fortë, sepse e ka qeverinë mrapa, e ka partinë më të fortë mrapa, shkon edhe bën çështë tendera. Dilla për shembull. Çështja e Barkës për çfarë është arrestu. Na kemi raportu, nëse s'gaboj, në vitin e kaluar, në tetor diku ka qenë. Në atë kohë kemi raportu që çysh është ble Barka në një mënyrë, domethënë në tender të hapur, por që paraprakisht është kurdis tenderi. Qysh është kurdis për shembull, pronari i kompanisë neve na ka tregu që kryeshefit i ka pëlqy Barka shumë. Edhe ka dashur me ble. Thu që tu e ble për shtëpinë e vet. Veç pak bark kështu private? Po, bark. Domethënë ai ka pasur bark, edhe atij i ka pëlqy Barka dhe ka thonë okay, çit bark po duhet ta blej. Edhe çka ka ndodhur, ky personi këtu shkon e hap një kompani, në mënyrë që me aplikun në tenderin e fjalë. Një muaj më herët e hap kompaninë, aplikon në tender dhe e fiton. Mirë pa, diçka çështja kryesore. Na në atë kohë na kemi raportu që ky është shok me to, dhe që Barka është ble, domethënë me disa shkelje, tenderi ka qenë. Mirë po kur e lexova sot kërkesën për caktimin e paraburgimit të policisë, policia mas hetimeve që i ka bëu kishte gjetur disa çështje tjera që na atë kohë nuk i kemi ditë. Për shembull, tu po tregon që pronari i kompanisë që ja ka shit Barkën dhe kryeshefi ekzekutiv janë familjar. Janë familjar, po, domethënë motra e pronarit të kompanisë është e martuar për vllahun e kryeshefit. S'ken familjar për dasma? Po janë për dasma, po të kanë edhe për tendera, për Barka. Tash, çështja është, këta janë familjar. E dyta, pronari i kompanisë po thotë që unë kum hap kompaninë sepse e kum ditë që e fitoj tenderin, sepse unë ja kum dhënë specifikacione teknike kryeshefit të Barkës që unë e kam, e çato specifikacione kanë dhënë në tender. Domthonë kjo është kurdisje klasike e tenderve që buan. Qysh pronari e ka pranuar që i ka dhënë specifikacione teknike? Po ka pranuar para policisë. Ka tregu, nuk e dija se ka ditë çau tu tregu, tu thon pasojat, mirë po e ka tregu, i ka tregu policisë që unë ja kam dhënë specifikacione teknike, kryeshefi pastaj që ato janë publiku dhe unë kam fituar tenderin. Pra që kjo është një skemë se çysh është fituar atë kohë tenderi, e kjo skema tjetër, kjo është halema skandaloze sepse kemi të bëjmë me një tender ku janë dalë, kanë lyp kompani vetëm që ja sigurojnë letrat për me lëshu kontratën, ndërsa na i kemi gjetë kompanit, domethënë veturat e automjetet dhe veturat të tjera të kompanisë Kyrru Gjakova të servisu te shoferi i kryeshefit. Domethënë vllai i shoferit të kryeshefit e ka një autoservis. Në njëjtën kohë kur kemi shkuar na ka qenë edhe personi në fjalë shoferi i kryeshefit duke i servisu të vetura. Tha diçka më interesante, që personi që ka duke i servisu veturat është njëri prej menaxherëve të kontratës nga ana e Kyrru Gjakovës. Tash për me shpjegu kështu aspektin kompetencat që i ka, menaxheri i kontratës duhet me kçyr a është servisu vetura mirë, mja pranu faturën, mja nënshkru tani i dalin parë. Domethënë ai vetë servison, vetë shkon në nështrun ato, paret i merr, po tani pastaj kur kemi shkuar tutje te një kompani tjetër, se këtu ishin disa kompani që një kompani ka letrat, 2-3 kompani tjera i bojnë servisimet. Ke interesant shumë ai personi kur e pyetëm ai duke i servisu, sa i servisoi ke disa automjete pak më të rënda, ai tha, po ata e bosat. Ata bosat ai kanë, ju referoj ke shoferi sikur bosa. Tha domethënë ata më japin veturën unë e servisoj, unë nuk e kupton njeri a janë veturat personale, a janë ndërmarrje publike këtu, edhe a kemi ligj në këtë vend. Me shku, me nëshu kontrata, me menaxhu një kontratë në mënyrë të tillë, kjo është skandaloze. Halet ke qenë hetus i krimeve ekonomike, në qatë kohë jonë bo shumë reforma, por mos me në ndodhë, që kjo që për në ndodhë sot. Qysh e sheh që të shprehi për një zyrtar publik me i hi që saj avanture kaq haptas? Dy herë, edhe me Bark edhe me Kere. Faleminderit. Është me të vërtetë është e çuditshme kur të sheh një
personi cili është spaku të themi që është i arsimum, apo edhe nëse nuk është, duhet jetë i arsimum për pozitën që e ka, edhe të bën lëshime në atë mënyrë, apo siç ne tash prej kësaj tavoline mund të themi që e shke ligjin në atë mënyrë. A është e mundur me të pyet kështu, që është e bo që ta se kërkush s'ka hi në burg fort për që të punë? A kanë hi njerëz burg në bazë përvojës tonë dhe tash si avokat që je? Apo burgosën njerëz për mënyrën që shi bojnë të nderat, kur po nxirren me thonë kështu pel për dore? Në bazë përvojës, edhe të mëhershme dhe tanishme, më them se ka raste që burgosën njerëz të lidhur me këto mirë, po tash së fundmi që ceku dikush më herët lidhur me kontratat e negociuara, këto janë bërë si një praktike përgjithshme e që është harruar komplet procedura e ligjit të prokurimit. Tash njerëz menojnë masi vendosja e ka Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministria e Punëve të Brendshme e ka policinë. A është që kjo arsyeja pse nuk heton kontratat ndihmërimore, veç është kur dalin që s'ki çka bën, mbështetesh për muri e ka fakte si në kallzo.com, atëherë s'kan çare pa ndërmarr masa policia. Këto tjerat i mshelin synin se janë çasaj mbikëqyrën për kësaj partije. Mendoj që do të gjetet një burim dikun që pse është në rritje kjo, edhe pse kanë marrë aq besim njerëzit që të bëjnë kontratat të negociuara. Për shkak se një besim i tillë që t'i shkelin gjitha procedurat e prokurimit, edhe të bëhet kontrata negociume pa i përfillur hapat për një procedurë të prokurimit, e cila është në që mund e cekët edhe ma herët që mund të krenohemi lidhur me procedurën cila mund të udhëhiqet, është e mirë që të bëhet një ulumtim për çfarë arsye është bërë aq besim i madh edhe gjitha procedurat të shkojnë. Dikush e ceki më herët, siç e dëgjova, diku 1700 kontrata ndihmërimore negociuara. Edhe në 1700 kontrata ndihmërimore mendoj që nuk ka një arsyeshmëri që gjitha këto të shkojnë me një procedurë. Okej, kur po thojnë, po duhet tash me pyet Ardit, a është si Demokraci Plus ju i analizoni prokurimet? Arsyetimin që janë tu na e përdor kur po i pyesim na zyrtarët publik për kontrata ndihmërimore, po thojnë po OSHP-ja është probleme, po dojna me ikë OSHP-s. Po kjo nuk është arsye për përdorimin e procedurës negociume pa publikim njoftimit për kontratë. Sipas analizës juaj, çka është arsyeja? Arsyeja kjo është shqetësirën, domethënë kjo është justifikimi, po justifikimi absolutisht nuk është i bazuar në ligje që përmend në 35 specifikon se kontratat ndihmërimore janë kontrata të lehtëshme, kështu parimisht, domethënë ligji i garanton në situata të caktuara. Situata të caktuara me arsye detyrueshme teknike artistike. Kush e vendos situatën e caktuar? Veç paraprakisht me kallzu këtë farë, ç'është më thon, kompozicionin ligjor që është, kur ki arsye të detyrueshme teknike ose artistike, qofse veç dikush e bën çat farë pune. Mbrojtje të së drejtës industriale, situatë hipotetike, qofse është veç një kompani e cila ka po, vetëm e ka drejtën industriale me ushtru që ato, ose qofse është një emergjencë, kjo është këtu keq përdoret. Emergjencë ekstreme, jashtëzakonshme, e cila nuk ka mujt mu parashiku, edhe nuk vjen për shfojën ose për neglizhencën e autoritetit kontraktues. Tash autoritetet kontraktuese, komuna, qeveria, ndërmarrje publike thirrën çto? Kena emergjencë, kena hall. Po që ki hall, ajo absolutisht nuk absolvon ty prej fojë që ke shkaktuar atë emergjencën. Por çfarë do të thonë është që nevoja për kontroll që me iko OSHP-s ose nevoja nuk është arsye me përdor. Emergjenca na shpjegoti kush e vendos ai emergjent? Ti vet edhe ti është emergjent, edhe vetë vendos kërkush tjetër? Jovën e kaluar patëm veç për me ilustru shembull. Jovën e kaluar patëm shembullin e kontratës së Kuvendit të Kosovës për pastrim. Cila është lidh në kontratat e fundit janë lidh 7 ndihmërimore. Edhe ton kohën ata krijojnë një situatë emergjente për fojën e tyre, për neglizhencën e tyre, edhe thirrën situatën emergjente. Domethënë kjo është shkak pasojë. Kaq të tentu që është ton kohën këta sillen rreth asaj, edhe krijojnë emergjencën edhe thirr. Kjo është e palehtëshme. Qëndrim, a është perceptim? A është perceptim që kontratat ndihmërimore janë korruptive? A janë korruptive, sipas përvojës tënde? Si avokat? Fillimisht duhet me theksu faktin, vlerësoj që mirë që janë kontratat e negociume. Problemi është kur keq përdorët kjo mundësi ligjore, sepse mos më konë kjo mundësi, unë jam i bindur që shumë autoritete ose shumë
prokurime emergjente, ta morëm tash për shembull një institucion tepër esencial, SHSKUK-ja, me pas tepër urgjencë për ndonjë bori të caktuar. Kështu që e para mirë që është si procedurë. Unë vlerësoj që problemi, krijohet në momentin kur këto procedura keq përdoren. Pra nuk zbatohen për ato që qysh e ka përcaktuar ligji. Qysh kemi orë deri në këtë pjesë, do të mendoj që pavarësisht që mund me tingëllu keq këtu në këtë studio, mirë po mendoj që problemin tepër më të madh na kemi me kontrollat të hapura. E jemi të marrë domethënë me këtë problem, por që kur ti mbledhsh dhe i ban bashk, del një vlerë simbolike në krahasim me komplet prokurimin. Dhe tu e po këtë emision në juj, se çfarë ndikimi ka zotëri Krasniqi brenda institucionit vet, brenda Këruz Gjakovës. Unë them haptas që kjo është pasqyrë se çfarë situate kemi në shumicën e institucioneve të tilla. Po thua? Dhe si rrjedhoj. Është përjashtim si masteri. Absolut nuk e vlerësoj që është përjashtim. Qoftë edhe për përvojës që kom postë në organizatë më herët, qoftë edhe prej asoj që më herët në organizatën NIMPO. Edhe po du me thonë që ndërhyrja flagrante ose them kështu fuqia e kundërligjshme që ka ZKO-ja, respektivisht udhëheqësi i institucionit në zyrën e prokurimit, është për tort keq. Pra, ky ndikim, masandej, siç e përmendi edhe visori, fillimisht e cakton se kujt na më ia dhon kontratën, çysh e cakton procedurë të hapur, e cakton të japërshtat kriteret, ti përjashtu kompani tjera, dhe e dyta ka ndikim direkt në punësit brenda autoritetit dhe ata pra vetëm kushtimisht palohen atje dhe nënshkruajnë diçka. Pse po ta merrmenja që nuk i tutët burgut një qasje njeri? I tutët burgu sepse te na u bë probleme shkumbor për këtë punë, e para, edhe dyta përfitimi është shumë i madh. Pra, ta haj drejt që po shkojmë pak burg sepse ja vlen risku, ja vlen rreziku. Po them nga praktika, nuk po them që s'ka dënime, po politika ndëshkimore është tepër e ulët, e butë, them kushtimisht. Kështu që të e posë që të politikë ndëshkimore të butë, a ka na i hetim i policisë, do me thonë para se me dalë 2 emisione, që atëherë ka bo hetim, po para se me dalë 2 emisione, a ka na i hetim që nisë për kontrata një burimore, pa dalë kur gjonë televizor? Për kontrota burimore nuk po e di, për kontrota tjera ka, sepse kom qenë edhe përfaqësues në disa raste. Ajo që më ka shqetësu shumë, je keq nështë me thonë, po është profesionalizmi ose ngritja profesionale, njohuritë profesionale që i kanë hetues lidhur me prokurimin publik. Pra, jo me detyrën e vet, po me prokurimin publik. Po në plot raste që më ka konvenu shumë kushtimisht si avokat, që prokuria, respektivisht nëpërmjet krimeve ekonomike shkon në një pisë që është krejt pa lidhje dhe në fund ta bjen një rezultat që ose kanë mbushu hetimet ose kurrë akt akuz nuk mund me sjell produkt. Shumë mirë, Qëndrim, apo menon prej përvojës në seanca gjatë kurtrin, s'ki qare pa ardhur me një konkludim se kalon orë tona me raste, apo vjen konkludim që kjo është për shkak të kërkesës politike, apo është për shkak mosdijes profesionale, që këto raste mu mshel. Që mu mshel këto raste, mos mu hetu që është duhet, a është presion politik, a është padituni profesionale? Jo, nuk më thonë që është presion politik, nëse është presion politik është përmëtor keq. Unë menoj që kryesisht ka të bëjmë me jo profesionalizëm gjatë periudhës hetimeve, shumë prova prishën, shumë nuk hetuan fare. Mirë po, shumë më shumë se kjo, unë them që është gjetë një farë mesi që mos t'i ngusim shumë, sepse gjithkush është i kyqur ka pak në përfitime që sjellin aktivitetet e prokurimit, kështu që qoftë pjesa e prezve në institucionet e ndjekjes penale, qoftë të atyre ndëshkimit, pra është gjetën një lloj mesi që ta ndëshkojmë dika, mirë po mos bëmi shumë fenomen, sepse mas ne mund edhe nashta dikush me neve më marë për të çështje. E them edhe një herë. Me neve, kur po thu me neve hetuesit ta? Jo me neve hetuesit, po me neve persona që potencialisht mund me posë kompani dvejta që kanë në treg. Kështu që, që me thonë tash, mos merrem me OSHP-n, sepse dikush për OSHP-s mund marrë në akmar nëse kur kompania jonë. Si ish hetues, apo pajtohesh me qëndrimin që nuk ka aftësi hetuese me u marrë me kontrata dhe prokurim? Jo, nuk fajtona
për shkak se hetuesit janë promotorë i kësaj, edhe metoda e gjetjes së provave nga hetuesit në rastet e korrupsionit është mund të them që është perfekte, mirë, po te korrupsioni kemi problematikën se në rastet kur përfundon korrupsioni, është problem edhe me gjetë provat. Tek rasti kolegu që përmende edhe më herët që e citoj lidhur me personin zotëri Krasnishin tash i arrestuar, gjithë personat që janë të punësuar aty, e din që, apo duhet ta din që nuk mund të respektojnë apo të zbatojnë një urdhër i cili është kundërligjor, sepse vetë urdhri kundërligjor edhe ata do të jenë subjekti procedurës penale. Që në rast Barkës ja kanë kry prokurimin që shka lyp shefja, po. Po, nëse ata e kanë kry, unë e dëgjova me vëmendje visor, nëse ata e kanë kry, ata janë subjekti hetimit, duhet të jenë subjekti hetimit penal. Halit, se njerin është atutët, e tuta nuk o mëkat, a e nishe që bërtet ke Hasan Krasni, që bërtet ke atit prokurimit. Qka duhet me bua i prokurimit kur djenë shefit të kryje? Ushtrimi ndikimit që kodi penale ka parapar dhe ushtrimin e ndikimit nga personi që është më i lartë në funksion se personi tjetër. Qka duhet me bo një zyrtar në atë rast, Salit? Zyrtarët të cilët e din që një veprim i tillë pasën me një vepër penale, atër duhet të paraqesin të personat adekuat, në prokurorim, polici, apo të ndonjë person që është në hierarki më i lartë se personi i cili kërkon. E hakmarja? Qa me bo hakmarjes? Po, te hakmarja ne mund me mendu ato me thonë gjithmonë si paragjykim hakmerët mund të na hakmerët dhe mos të përfundojmë asnjë punë. Mirë, po nuk mund të them që mund të na hakmerët dhe ne mos veprojmë, sepse kem obligime vepru, sidomos në institucionet kur vetën e fut në vepër penale, apo e din që është duke u kry vepra penale, mos përfundimi mos lajmërimi asaj e shkakton edhe një vepër penale që nuk e ke lajmëruar një vepër penale që është. Veç mund të lidh me kolegun, lidh me profesionalizmin e hetuesve. Unë kam rast konkret kur ata fillojnë hetimet, normalisht me urdhër të prokurorit, dhe unë shkoj me klientin tim për intervistim dhe a di çka është çështja. Çështja është janë fillu hetimet pse OSHP-ja ka nxjerr vendim ku thot aprovohet ankesa, aprovohet pajtimi mes palëve. Që i bjen që në fazat paraproke, para se me vendosë OSHP-ja, janë pajtu me mendimin e ekspertit dy palët, edhe OSHP-ja normalisht që me pajtimin e palëve ka nxjerr vendim dhe thot veç obligohet institucionin bazë gjeturave të ekspertit ta ekspertimit ta trajtoj aktivitetin e prokurimit. Dhe këta nisin hetimet, qyshin i morë vesh me ku ta lehen ligjit i morë vesh me pajtu dhe i lypshin akt pajtimin. Derisa vjen një moment dhe unë thamë që nuk është him platformë, shpjegoj kështu është ideja, vështirë keme kuptu, edhe një situatë që u dash me thonë në aty që a ka thonë në OSHP-ja janë pajtu, okej, shkoni të OSHP-ja, kjo do të me pos akt pajtimin edhe jo të regan. Pra, nuk po du me e përgjithsu këto, po kërkuhet një kualifikim ma i veçantë në pjesën e prokurimit, sepse prokurimi nuk është veç korrupsion, është këshpërdërim dhe detyrë zyrtare. Qysh e këshpërdor, tu mos e ditë rregullat ose tu mos dosh me i respektu rregullat e prokurimit publik dhe jo gjithë përfundon me përfitim edhe monetar. Se mund mu këshpërdur detyra, ty ju dhon dikun atë ndesh se ka meritu, përkundër që ti s'e ki asnjë përfitim aty. Mirë, para se me shku të Halit, po thu që rastet jënë të etu që duhet. A mi shembuj që me cilë ti mendon që janë bo punë të mira prej hetuesve në hetimin e kontratave? Tash, nëse e thojmë na për rastet e veçanta që hetuan mira, po për në rast dë veçantë si kolegu që e potencoj ma herët, ata hetues e kanë zbatu vetëm një autorizim të prokurorit. Autorizimi i prokurorit duhet zbatohet, edhe duhet mirën pyetja ato. Ai nuk ka të bëjë me hetimin. Do të bëjë me hetimin. Krimet ekonomike kanë të bëjë me hetimin. Autorizimi i lëshuar nga prokurori lëshohet për pjesë të veçanta, edhe të mirën në pyetje për këta. Edhe ai është i obliguar vetëm ato mi përfundu. Ndërsa pjesa e hetimit, pjesa e hetimit është pjesa e hetimit krejtëndryshe, është hetimet e veçanta që bëhen hetimet e veçanta për preventivën e kësaj edhe gjetjen e marrjen e provave para se të ndodhë, që në rastet kur ndodhin,
Në rastet kur ndodhin, ato veç se provat janë që flasin mes veti edhe për ata. Si për shembull masat e fshehta teknike, të cilat vendosen në për zyre të ndryshme, apo në masat e fshehta ndaj personit që mund në telefon apo të vëzhgimit. A mundesh më na thonë një rast kur ka rezultuar në sukses, diçka që o kry? 25 vjet kemi pas punë me kontrata publike. Ama një rast që masat e fshehta ose çfarë do metode hetuese që kanë përdor hetues ka dalë e suksesshme. Për asnjë rast nuk mund të them për dikën, po unë mund të them në rastet e mia, 2 raste që kam qenë afërsisht rreth 1 viti në krime ekonomike, duke falënderuar gjithë kolegët që kemi punuar së bashku, im kanë prej si rasteve, edhe 2 rastet kanë ndodhur me provat, të cilat provat janë kriju me masa të fshehta të hetimit. Mos na kallëzo emrat, a kanë përfundu të dënuar ata njerëz? Po, të dytë ka përfundu të dënuar. A kanë marrë burg? Po nuk po di tash janë burga, ajo sa kanë marrë burg, po mund me u dënu, ju dënu për shkak se janë shku me pranimin e fajsisë. Edhe kallëzok.com ka qenë atëherë angazhuar, edhe tash me thonën publikisht lidhur me rastin, po është jo e mirë për mua, po. Puna hetime, nëse mund të pak më ndry. Përgjithsisht tash me thonë, a janë mirë hetimet, apo gabon prokurori, apo i ka paja gjykata në fund që po vendos, nuk po dojna mi aqit gishtin një në spaj. Është e dishme tashmë, është çështje që krejt e din, që shumë pak njerëz janë shku në burg për shkak të shkeljeve në prokurim, për shkak të manipulimit në përtender. A është fajt e hetusi, a është fajt e prokurori, të gjykatësi do të më kqyr rast për me i pa. Unë personalisht. A është fajt e qeveria që po toleron? Dalëm edhe të qeveria. Po, dalëm edhe të qeveria, po, dalëm edhe të qeveria. Mirë po, kom para kur hetimet janë kry mirë, aktakuza ka qenë mirë, gjykatësi në fund të kalë shumë. Kom para kur realisht për diçka që kena shkru na, hetimi është bëhë 2 vjet edhe nuk kanë arrit shumë se në menxerë prej asajna, për kundër që policia dhe prokuria kanë shumë ma shumë instrumente ndorë për hetim se sa që kanë gazetarë. Na i kemi pa 2 raste të hulumtimit, të Adelina Ahmed dhe të Egzenda Syles, që i kanë bo 2 hulumtime shkollore. Pra, e ke fjallën për barkën edhe për servisim. Po, për çdo që kemë të folur. Të dyja janë hulumtime cilat ja kryjnë 80% të punëve policëve. Dhe llogaritën na mi paspos edhe instrumentet e tjera që i kanë policë sa kështu mujt me arrit. Unë jam jashtëzakonisht i shqetësuar që tepër pak përdoren masat e fshehta në rastet e tenderëve. Tepër pak, jashtëzakonisht pak. Nëse po dihet që në institucionin e caktuar po në shumë kontrata një burimore, nëse na kemi raportu që barka që është në shu, shkeljet janë flagrante, a kanë qenë në masa të fshehta persona të cilat i kanë bërë këto. Nëse kanë qenë, pse nuk i kanë zonë dhe për tender të tjerë. Ose, unë isha çudit shumë, nëse personin në fjalë përfundon vetëm në këta 2 tender që na kemi shkruaj. Se në raste mënyra çysh po sillet ai. Domethënë, edhe në tenderin e parë, edhe në tenderin e dytë, edhe në inqizim, kjo tregon që ato kanë pas shumë më shumë tender që i kanë bërë shkeljet e njëjta. Pra, këtë çështje sa i përket hetimit, apo çudit edhe një argument që 25 vjet mas lufte, apet njeri e përdor emblemen e UÇK-s. Spi vjen marre, avokati vet, thot, ka qeni shushtari i UÇK-s. 25 vjet mas lufte, ky i bën këto sene dhe mbrohet me qëta. Qërtash, në argumente mujna me përdor gjithçka. Mund me thonë unë jam jetim, ka dek baba, ka dek nona, jam djali vetëm gjithçka, po ligjin do të më respektu. Aja kanë ushtari i UÇK-s, na të respektojmë, je veteran, është një pagesë që merret, po nëse je kanë ushtari i UÇK-s dhe tash po bën çka në vallaj nuk është bash çështje. Edhe marrë me përdor, edhe avokati janë. Por pyet te çështja e qeverisë. Kontratat një burimore nuk janë vetëm të ndërmarrë publike. Janë edhe të ministrive, janë edhe të ndërmarrë publike që kontrollojnë direkt për njerëzve të kësaj qeverisë dhe na e kemi pa qysh në shua këtë kontrata, i kemi pa këtë akuzën që ka ndodhur kek, se qysh kanë çfarë shkelje mbo. Pra, është diçka cilën është toleru. Kjo qeveri e ka toleru me ndodhë deri në mirë, po qëndrimi e tha një detaj që nuk janë qash shumë sa po thuni. Po du me pyet një herë KRPP-n, a janë që to kontrata një burimore qash shumë sa po proklamon? 1700 nështë a janë shumë, as janë shumë? Jo, e para, do është ta mundur lidhë një herë me përcaktimin e procedurave
të prokurimit ose rregullimin e procedurave prokurimit me ligjin e prokurimit publik, ku një prej procedurave prokurimit krejtësisht ligjore dhe legjitime është edhe procedura e negociuar pa publikim të njoftimit për kontratë, veçse kurdo që përdoret kjo procedurë, ligjvendësi i ka parapo kushtet që duhet më respektuar në përdorimin e kësaj procedure. A është numër i madh, a është numër i vogël, unë mendoj që në këtë vit, ose më mirë me thonë për vitin 2024, në raport me vitet paraprake, ka një ulje të përdorimit të procedurës, sidomos për nga vlera, për nga përqindja në raport me kontratat të nënshkrume. Nëse shohmi në përqindje, është dikun rreth 5.67% përdorimi i procedurave negociume për vitin 2024. Po. 5% 5.67. 5% e kretë kontratave që kanë. A është kjo roni dhe për shkak se për kontrata një burimore kena folë gjithë vitin 2024. Edhe i shkon këgja anomali nëse qeveria nuk i kishtë thirë ministrat mi thonë nalë në pak. Jo, unë po du, ti po thu në krahasim me vitet paraprake, ma saktë. Ta shpjegoj. Krahasim me vitin 2023, 2022, 2021, apo në krahasim me 2018, 17, 16. Në raport me 10 vitet e fundit, dhe arsye, visar arsye jonë edhe që është sigurisht që edhe bërja temë në opinionin publik, por me gjithat mos të harrojmë që një ndër arsyet kryesore ose faktorët kryesor kanë bëjnë që Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik në bashkëpunim me donator ka hartu edhe metodologjinë e monitorimit, gjithashtu ka organizuar edhe trajnimet ndryshme saj përket përdorimit të procedura që jenë inicu për autoritetet kontraktuese me procedurë të negociuar i kini refuzu. Pra si kini leju mu ha procedurë të negociuar. E ta është nalmi këto. Çështja e refuzimit, KRPP-ja nuk e ka mandatin e refuzimit, për që ta do është ta më ndërlidhë dhe ma herët që ta është tregoj dalim aty. Funksion të KRPP-s nuk është ndalimi ose mos lejimi autoritet kontraktues për përdorimin e procedurave të prokurimit. Çështja është që kurdo që autoriteti kontraktues vendos, sepse funksionet i kanë dalë ligji i prokurimit publik, kurdo që autoriteti kontraktues vendos me përdorë një procedurë negociume, kushtet duhet respektohen sipas Nenit 35. KRPP-ja jo domosdoshmërisht, sepse nuk ka kapacitet mjaftueshëm me monitoru secilën procedurë, sepse në vitin 2027 janë publiku dikun 270 procedura. 2017. Në falë, 2024. 24? Po folim për vitin paraprak që me marë si pikë reference dhe në aspektin komparativ. Janë monitoru 2000 Janë publiku 270 procedura një burimore, ku 170 prej tyne janë të monitorume, ndërsa diku në rreth 38 opinione, janë lëshu për procedurat të monitorume, për shkak se 38 cilat sa janë pozitive, sa janë negative? Këto të është dali me statistika në raport final, jem në përfundim të raportit, kështu që... Ka pas raste kur i keni thonë me opinion që nuk bënë që këpë më shkumë procedurë të negociuar. Sigurisht, edhe ka shku autoriteti, apet? Po ta është çështje, po thamë, është në diskrecion, është përgjegjësinë e autoritetit kontraktues, pavarësisht rekomandimit të Komisionit të Regulativ Prokurimit Publik, ata vlerësojnë që procedura në fjalë i plotëson gjitha kushtet dhe arsyeshmërinë e nevojshme për me vazhdu tutje. Komisioni Regulativ të paktën është mandatin e saj me dhonë një opinion nëse e vlerëson që është në përputhje ose jo me Nenin 35. Për me spjegu, kë opinioni i KRPP-s është shumë i vlefshëm pastaj për policinë. Sepse nëse fillon dhe jeton një procedurë të negociune dhe policia ka opinion në KRPP-s që nuk ka pas arsyeshmëri me shku me tender të negociuar për një çështje që mund është me gjetë për shembull një produkt, mund është me gjetë me bollok në treg dhe operator ekonomik dhe as ka pas emergjencë, atëherë ajo është një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm që ndihmon policisë me faktu që realisht ka diçka mbrapa saj. Mirë, po sa prej autoriteteve shkojnë të KRPP-ja? Edhe pse, kanë arsye... KRPP-ja ka mandat mi monitoru. E ka mandat, është obligimi tyne që se të njoftim me monitoru, për këta s'kanë kapacitet këtë i monitoru. Prej 1700-ve, po thotë që 10% i kanë dalë në fund që i ka monitoru. Prej 270 dhe 170. Nuk janë 1700, janë 270, sepse mos të harrojmë. Që ashtu, dhe më dhenë, 270 kontrata një burimore. 270 kontrata një burimore. 2024. 2024, po folëm, pa bëjmë dallimin jashta procedurave, sepse i njëjti formular për hir të opinionit publik, du me shpjegu, është një formular i cili është i publikum të legislacioni dytësor në webfaqen e KRPP-s,
për përdorimin e procedurës negociume dhe kushtet që duhet mi plotësuar. Të njëjtin formular është përcaktuar edhe punë shtesë për aktivitetet e rregullta, për procedurat hapura. Që i bjen? Nëse E sa procedurat hapura i keni monitoru? Për krejt që ka ndalë në 2024-ën? Nuk kom dhënë sakt, megjithatë jem përfundim të raportit vjetor dhe aty dalin detaje komplet edhe këto që ngrite për aneks kontrata. Sado që nuk mundemi me i thonë pse nuk e ke njek një procedurët e hapur për një aneks kontratë, sepse nëse visari SHPK ka fillu me ndërtu një shkollë dhe i ka dalë disa probleme, ti nuk mundesh me marrë një kompani tjetër mi zgjedhë çdo problem. Është detyrim me nënshkru me po të lutem veç nëse mundem me ngrit një shqetësim tepër të madh për punën e aneks kontrata. Po veç të jem në qitë pikë, veç ta shpjegoj sepse është derivat i një procedurë të hapun. Derivat i një procedurë të hapun e që ndërlidhet me të njëjtin formular. Qa ka lidhje formulari? A i ta mush qysh dush formulari? Kush e këshyr formularin me vlerësu është pyetja këtu tash. Se unë ta mush qysh dush që arsutoj emergjencat. Jo që është emergjencës, sepse ndallojnë. Qa ka lidhje formularin këtë rast? Qa ka lidhje? Qëta po du me jo shpjegu? Janë dy situatat ndryshme. E para kur përdoret për çështje tjera, për çështje të detyrimit teknik, ose të emergjencës ekstreme, ose në drejtën e autorit, për situata caktume, dhe tjetra është për punë shtesë, që nuk ndërlidhet me procedurën një burimore, po shfrytëzohet i njëjti formular, dhe ky formular masnej, nëse në aspektin kumulativ, e ngrit vlerën ose numrin e përgjithshëm të përdorimit këtij formulari. Sa është numri aneks kontrata të nënshkruar në 2024? Na e ki shifrën? Në 2024, do të thonë në vlerë, po të them në vlerë është 7.5%. Në vlerë totale, aneks kontrata. Nëse e lidh, kjo përqindje është vetëm nëse e lidh edhe me procedurët negociume. Të po një qarimone që të shpejt. Për 2024-ën, pe kontrata një burimore, 51% donat që alon nuk janë validu pe KRPP-s, po pe kontrata një burimore në që dalë numëri total, 51% janë kontrata një burimore, 48.3 dhe qashtu pibjan si përgjys janë dome me aneks kontrata. Do me thënë, qëto aneks kontrata nuk janë kështu de facto kontrata një burimore. Argumentin e qëndrimit që tha nuk janë shumë, si mas te Demokracisë Plus, a janë shumë, as janë shumë kontrata një burimore? Çështja e kontratë një burimore është botim. Është edhe në raport progresit përmendet numri i kontratë një burimore. Mirë, po përmendet se opozita e ka ngrit. Unë ty po të pës mendim pavarur prej opozitës, prej Komisionit Evropian, a janë shumë 270 procedura në fund ditës në 2024, a janë shumë, a janë normale? Nuk janë shumë si numër, as si vlerë nuk është shumë, po megjithatë problematika është të secila kontratë. Dush me full me këshyr kontratë për kontratë. Edhe një argument qëndrimin tha, ti jeni të i këshyr, jeni të e botë madhe qëta, as jeni të i këshyr kontratat ku pargjon mas shumë tipare që janë të hapura. Si mas juve Demokracisë Plus, a janë problematike që ato e kërkursër të i këshyr kontratat e hapuna? Jo, në i këshyrim kontratat e hapura. Shumica punës sonë ka të bëjmë me kontratat e hapura. Kalzon, që ato a kanë elemente korruptive, se po folim vetëm për këto një burimore? Po, një pjesë madhe. Veç do shta me thëmë për kontratat një burimore që kjo arsyetimi ligjor, cilën duhet me dërgu në KRPP për me shpjeku, justifiku pse për përdoren, këtu është nivel tragjik. Do me thonë, në s'kom po një arsyetim ligjori cili është në harmonime në 35 për mu përdorë. Ja, asë një nuk e kom po. Kret janë skandalozë të shkrum edhe që nuk përputhen ligj. Do me thonë, rrjedhimisht KRPP-ja nuk ka shumë kapacitete, po mi këshyr që ato arsyetime ligjore, se cilën duhet me jap opinion refuzues qoftë edhe veç për justifikimin, pavarësisht pa ullshun meritat e kontratës. Kontratat e hapura. A menon ti që 38 opinione janë pak, kanë ma shumë kapacitete, se veç 38 opinione një shumë? Këton është e përgjithë. Jo, ata thonë s'janë, po ti si shoqëri civile ka dhëmë, se jetë me vetë. Varet prej kompleksitetit Londës, qoftë është Londa pak ma e thjesht, i kena 2023 në fakt, ka qenë një kontratë e kekut që ka qenë shumë e madhe, 51 milion që ka, 56 milion fakt e ka ndru komplet përqindjen e ndërvite të kontratë një burimore, është veç që ajo kontratë e cila është 56 milion, e cila është e parazlefshme me numrin total të vlerave të kontratave një burimore në shumë për shembull 2021. A është shumë opinion për çata? Sigurisht që po, Qa ka qenë opinioni? E para kur ka situata ose përdorimin të procedurave të tilla, varësisht prej fushë veprimit të kontratës, ne si KRPP
Sigurisht që merret ajo edhe trajtohet edhe shikohet. A i din të 56 milioshi, çfarë opinioni keni dhënë? Opinioni i KRPP-s ka qenë merri shiku edhe një herë. Shiku edhe një herë. Po të lutem edhe një diçka, për shkak se detyrimi teknik ose për shkak situatave komplekse që mundin me kanë të natyrës të prokurimit, është e pamundur pa qenë ekspert i fushës me dhënë një opinion të Jeni specifik. eksperta, KRPP-ja është ekspert i fushës. Jo, ekspert fushës kur të folëm në aspektin procedural, në aspektin ligjor për prokurim publik, po jo edhe njës të fushës të inxhinierisë ose të fushave të caktuara që janë specifike për çështjen dhe është e pamundur me dhënë një mendim profesional për to. Visar, për fund. Do përgjigjen në disa prej pyetjeve që i pate. A janë pak numri i monitorimeve që i ka bërë KRPP-ja? Janë pak, janë shumë pak. A janë fajtor ta? Jo. Kush është fajtor? Fajtor zyra e kryeministrit është qeveria që nuk i plotson me staf këta, në mënyrë që këta me pas staf të mjaftueshëm, në mënyrë që me monitoru gjitha kontratat njëborimore. Me staf i shesi armiq këta? Nuk ish dash me pas armiq, nëse do me forcu shtetin. E dyta, a janë shumë kontratat njëborimore? Po janë shumë, sepse janë të paarsyeshme. Kontrata njëborimore a shumë, a pak vlerët janë të paarsyeshme. Kur janë të paarsyeshme janë shumë. Edhe çështja e tjetër të aneks kontratat. Korrupsioni më i madh sot është tu bëu të aneks kontratat, sepse kemi aneks kontrata nevojë pa nevojë dhe kemi aneks kontrata të cilët ja gjujnë barrën komplet kinse planifikimi që e ka bëu një projekt ja ka huqë tash na i kemi disa punë shtesë, në ndërkohë nuk ka asnjë hetim për planifikuesin që e ka bëu ato dhe nuk ka asnjë ndërshkim për planifikuesin që e ka bëu. Qëndrim, shkurt? Opinionet, na gabimin më të madh që e kemi bëu strategjik, mendoj që e kemi bëu një komision regulativ pa kompetenca ekzekutive. Pra, e pyet lëshëm opinion edhe në fund çaj opinion s'ka kurfar karakteri ekzekutiv. E po ora mirë tha Visori që nëse është opinion negativ, atëherë mund të shërby shumë policisë, por është edhe kundërta, që është shumë e rëndë sepse vetëm një pjesë e vogël po monitorohet për KRPP-s, tjetra justifikohet. Autoriteti thotë që më paskon diçka keq, KRPP-ja ngëlshu opinion më. Po ne kena për çfarë punë? Jo, është po jam këto. Me naltë dera tek shi. Me naltë dera tek shi për çfarë punë? Ja, na nuk mund me zgjidh edhe si përfshihet byrokraci në SHP, KRPP, autoritete, por ajo çka po ka sukses publikisht po du me i falenderu njerëzit që e kanë denoncu rastin e Hasan Krasniqit. Pra, çka funksion në Kosovë është sinjalizues që kanë guxu me e incizu Hasanin, kur ai ka dhënë urdhra për të nder, urdhra kogja të frikshëm, ndoshta me zot nalt, faleminderit çatyne që kanë besu neve për me hulumtu rastin. Jo që kanë incizu, po që na e kanë pru rastin për me pru deri tek rezultati që e kemi sot, s'dia zgjat, po njeri është i mburg. Kjo është mënyra çysh luftohet korrupsioni, andaj në çdo situatë kur ju jeni dëshmitar apo keni informacione për korrupsionin, mos hezitoni me raportu tek ne, kaq kishim për sonte, vazhdoni me ashtu kallzo.com, natën e mirë.